sot në vitet të vrullshme do të ndiqni. I ndihmuar nga Buraku, Baresh rrëmben kalin dhe largohet. Bashkë me Gylçenin, shihen ndërsa të tjerët kthehen në çifli. Irfani njofton gjandarmërin dhe marri në pyetje të rinjtë. Ndërkohë që Bekiri rrëfen për dashurinë ndaj Gylçenit. Çdo të ndodh mëtej, por më tepër, ndiqni vitet të vrullshme, pjesa e 10, sot, ora 19:15, premier në rrjetin digjital toksor të Radio Televizionit Shqiptar.